Mund me nejë që ma shumë është një presion, një hapje rrugës për ullin e tavullin e bisedimeve, në ato që po konsiderohet negociatat në Egjipt, për të arritur një anë pushim me datë të papërcaktuar, edhe për më u rikthy stabilitetin e pjesën e Gazës, dhe për të tërhequr nga një pjesë e saj ushtria izraelite. Dhe kur kem parasysh që unë e kam thonë, edhe nuk kem kujtuar nëse me ju ose me dikot tjetër, kam thonë që Netanyahu është pak sa i zënë ngushtë nga krahu i ekstremit të djathtë që ka brenda qeverisë së tij, i cili nuk po e lejon që të bëj pak disa hapa mbrapa dhe të ulet në tavolinë e bisedimeve, se për mendimin tim dhe për mendimin e disa prej analistëve të cilët po merren me mbikëqyrjen e luftës ndërmjet Izraelit dhe Hamasit dhe Hezbollahut dhe grupeve tjera, e ka arrit kulmin e vet dhe tashmë nuk ka mbet asgjë tjetër përveç se të futet në luftë klasike konvencionale me Libanin edhe me Iranin.